Do të ndërpresim edhe njëherë ritransmetimin e emisionit të Real Story të Stockholm Ballës, pasi sapo ka përfunduar ndeshja e Champions League-s mes Tiranës dhe Crvena Zvezdës, për fat keq me humbjen e tanëve. Do të kemi një komunikim tani me kolegen Daliana Sejdia për të mësuar më shumë Tirana, që është përpjekur deri në fund, por nuk ja ka dalë. Daliana, të përshëndes. Përshëndetje Edvin, ndodhem jashtë ambienteve të stadiumit Air Albania. Përfundoi takimi në favor të Crvena Zvezdës. Ashtu siç u parashikua, në fakt Crvena Zvezda vinte si favorit, le të themi, në letër në këtë takim, por gjithsesi Tirana u përpoq të jepte maksimumin në këtë ndeshje. Humbi në mënyrë dinjitoze, duke u mundur me rezultatin 1-0 nga ekipi që ata prisnin në shtëpi. Gjithsesi nuk përfundon këtu ëndra europiane e Tiranës, pasi do të ketë mundësinë për të konkuruar në Europa League, por gjithsesi ëndra e Champions League-s përfundon këtu për ekipin Bardhe Blu, i cili nëse do të arrinte të kualifikohej në raundin e tretë, në raundin e dytë të Ligës së Kampionëve, do të kishte mundësinë që të hynte në histori, pasi kjo ndeshje, ky takim konsideroi si një derbi i Ballkanit kundër këtij ekipi serb. Gjithsesi, ne urojmë sukses Tiranës të mëtejshme në Europa League. Ëndra ka përfunduar këtu, ndonjëherë nuk të favorizon as fati, le të themi. Megjithatë, Daliana, Tirana është përpjekur, madje edhe në sekondat e fundit i ka shkuar shumë pranë golit të barazimit, i gol barazimit që pasaj do të çonte ndeshjen në shtesë dhe do të bante gjallë shpresat e Tiranës. Megjithatë, siç e the edhe ti, lajmi pozitiv në këtë humbje është paraqitja dinjitoze edhe vazhdimi i ecurisë europiane në Europa League për Tirana, apo jo? Po e vërtet, Tirana u duk një ekip shumë premtues dhe uroj shumë suksese për vijimësinë e saj. Për fat të keq, përfundoi kështu takimi, nuk ishte e shkruar, le të themi, që të vionte kualifikimin në raundin tjetër të Ligës së Kampionëve. Gjithsesi ishte një ndeshje vërtet shumë e luftuar, pati edhe raste të humbura nga ana e Tiranës, sidomos rasti më flagrant, le të themi, ishte dhe e Kobinas, një humbje e cila i kushtoi, le të themi, rezultat të Tiranës. Gjithsesi fati nuk ishte me Tiranën në mbrëmjen e sotme. E vërtet, mirë, të falenderoj Daliana për këtë raportim, të urojmë sukses e Tiranës tani në Europa League. Të përshëndeset, vinë natën e mirë. Mirë, ishim në këtë komunikim të...